Rikthemi tani bashkë në pjesën e dytë të emisionit Kjo Javë, nderuar shikues, një pjesë që do t'i dedikohet tërsisht mjeshtrit madh Agim Doçi, i cili fatkeqësisht u nda nga jeta pak ditë më parë. Në studio për ta kujtuar dhe për të nxjerrë të gjitha përmes materialeve, nostalgjisë dhe kujtimeve, të gjitha vlerat e Agim Doçit, me mua është kompozitori Edmond Zhulali. Zotë Zhulali, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën dhe mundësin për të folur për poetin mbar shqiptar dhe mikun tim Agim Doçi. Një më kotë zgjedhja ime ishte për ju në një bisedë të gjatë, bar sepse keni qenë një prej miqve dhe bashkëpunëtorve të ti më të ngusht. Kalonit shumë kohë bashk, njerësh edhe miq të mi, sepse bashk, për të thënë edhe për publikun, në vitin 2016 ne kemi qenë pjesë e jurisë së Shqipërisë për festivalin e këngës në Eurovision dhe kemi kaluar ditë shumë të bukura tek sa vlerësoheshin këngët, por do ta diskutojmë dhe më pas. Fillimisht duhet ju pyes, zotë Zhulali, kur e takuat për herë të fundit? Dhe ishit në dieni se kishte diçka që nuk shkonte? Për herë të fundit jemi takuar në shoqatën Alba Autor, pasi të dy ishim pjesë e bordit drejtues të kësaj shoqate. Agimi ndjeshte mirë, natyrisht ai vitaliteti i madh dhe i padëgjuar Agim Doçit nuk ishte në ato nivele, por që relativisht ishte mirë me shëndet. Kur ishte kjo? Bëhet fjalë përpara rreth 3 javësh. Mm. Në këtë kohë Agimi ka jetuar në Pogradec. Po. Shkonte për të shmangur dhe stresit dhe vapës natyrisht në freskinë e liçenit për Pogradecit. Shtu që kjo është një smundje e papritur, si thosh, e beft që vjen. Po që kishte patur edhe sulme të tjera apo? Ka pasur më përpara, para rreth një viti disa kohësh. Po kjo ishte fatale, si thosh, e goditi. Ne shpresuam ato ditët e para. Gjithmonë njeriu kur ka një njeri, një mik ose njeriu në afërt, edhe kur shikon që diçka është e pashërueshme, atëherë gjithmonë shpreson dhe nuk e beson asnjëherë që po ndodh diçka, një ndarje nga jeta. Kështu që ne çfarë jetonim... bisedë zhvillua? Çfarë that me smiç, dua të di më tepër para 3 javësh. Po ne gjithmonë kemi pasur biseda shumë të këndshme, shumë të lira, me një sens shoqërie dhe miqësie të vjetër, dhe unë gjithmonë kur takoj Agimin kisha një kënaqësi dhe një satisfaksion shumë të bukur për takimet me Agimin, kanë qenë gjithmonë mbështesëse, do të thoja. Ne e donim shumë njëri tjetrin, e respektonim shumë, kemi bashkëpunuar dhe kemi shpenzuar mbi gjitha shumë kohë. Pa. Se të bësh gjithë ato dhe kush ndan shumë kohë, ndan shumë kujtime, ka janë. Kemi ndan shumë kujtime dhe neve besoj që do të shpalosim. Po patjetër, edhe nëpërmjet fotove ka, edhe historisë së kohës. Pa. Unë me Agim Doçin kam pasur një njohje familjare. Pa. Që herët, si thua, kur daton miqësia juaj, njohja juaj? Bashkëpunimi jon ka nisur kur unë kam pas orkestruar një këngë të kompozuar të këtë me poezinë e Agim Doçit, Dedi Di, të kompozuar nga Adrian Hila, në festival, unë isha orkestruesi, dhe që në të bashkëpunim, pra bëhet fjalë mbi 25 vjet, 26 vite më parë, never nuk u ndam asnjëherë. Ne shohim edhe fotot në fakt në ekran që do të shpalosen momente të ndryshme, në vite të ndryshme, periudha kohore me punë të ndryshme. Po, kjo foto për shembull, ku keni qenë këtu? Këtu kemi qenë në një turne, i cili unë mendoj është një nga turnet më të rëndësishme të grupeve shqiptare që janë bërë në diaspor, edhe me qësë po e fillojmë me këta, po e spjegoj pak më tepër, kjo është një turne i realizuar në vitit 1998 dhe 1999, ku ne kemi realizuar 80 koncerte në 16 shtetet e Europës. Ka qenë një koncert i cili po doja ta thoj pak më vonë mbas realizimit të këngëve. Po nuk ka problem, sot e ndjekim këngë gjithë. Po mi fal, kjo është pjesa e atij koncerti. Po. Për të kaluar shpejt, po, këtu jemi si të thuash një ekip i tërë, siç është për. Jo, këtu jemi në si thuash mbas jemi kthyer nga festivali po, Eurovisioni për herë të parë. Për herë të parë me Anjezën Shahin dhe me Agim Doçin. Këtu u zhvillua një takim me artistët në teatrin kombëtar.
edhe ku ishin pjesëmarrës të gjithë muzikantët, sepse ishte një event shumë i madh, është Luan Zhegu, Jorgo Papingji, Flamur Sheu dhe orkestruesi miku im i vjetër, Selim Ishmaku, që ka ndërruar jetën e Selimit, një muzikant i shkëlqyer. Po, e qartë. Mirë, do të bëjmë një kalim shpejt të fotos.